Një tjetër vit shkollor na gjen në pandemi. Të hënën, dyert e institucioneve të arsimit para universitar, shkollat në vjeçare dhe ato të mesme, hapin dyert për të pritur nxënësit për një vit të ri shkollor. Në kushtet kur gjithçka duket se është gati, vaksinimi apo jo i stafeve pedagogjike, i cili është përcaktuar si detyrueshëm, lë të hapur mundësinë e mungesave në radhët e mësuesve apo vë në pikpyetje vendet e tyre të punës. Deri më tani, nga të dhënat e raportuara nga Ministria e Arsimit, mbi 80% e stafit mësimor kanë marrë një dozë të vaksinës anti-Covid dhe mbi 60% e tyre kanë marrë të dyja dozat. Në urdhrin numër 413 të publikuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për perëndimin e përhapjes së COVID-19 për personelin e institucioneve arsimore dhe studentët, thuhet: për punojësit e institucioneve arsimore që nuk paraqesin certifikatën e vaksinimit, do të kryhet paraqitja çdo javë e testit PCR të kryer sipas procedurës për kryerjen e testeve për efekte administrative për të verifikuar që nuk janë bartës të infeksionit SARS-CoV-2, duke filluar nga data 27/9/2021. 20% i personelit të pavaksinuar, në rast të mos paraqitjes së testit PCR çdo javë, rrjedhimisht janë të shkarkuar nga puna. Shkolla fillon të hënën, po kush do t'i mësojë nxënësit nëse nga radhët e mësuesve të pavaksinuar do të ketë mungesa? Një pyetje që ende nuk ka një përgjigje.